Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahum ne fandrojmë, atë e madrojmë, pe ti ndihmë dhe fale kërkojmë. Salavat dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem në dërgojmë. Në këtë prononcim të rastit, në këtë muhabet nga ki kënd, dëshiroj që të përhapi një lajmë, një myshde të përgjeshme, një sihareq, apo një gëzim të gjithë atyre që kanë shërbyer muslimanët dhe normalisht kanë shërbyer fen në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Hoxhën i cili e ka shërbyer xhamatin në mimberin dhe qursinë e tij, imamin që ka shërbyer xhamatin në mihrabin e tij, od këshillin e xhamis që i ka shërbyer xhamatit duke i ofruar kushte të mira për të adhuruar Allahun subhanahu wa taala, aktivistin islamik i cili është angazhu për t'i nda një sadaka dikujt, për t'i ashtu një sofër iftari dikujt, për t'bo një tribun dikun, për t'bo një manifestim me karakter fetar dikun. Aktivistit islamik që ka qëndruar pran ekranit të kompjuterit të vetë dhe është munduar që në profilet e ndryshme të rjetëve socialet poston urtësi fetare, ajete nga Kur'ani, fisnik, hadithën të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shërime dhe qëndrime të ulemave dhe dietarëve, ai që ka bërë dizajn të fotografive me përmbajtje të mira, ai që ka tregu këshilla gjatë ditëve të Ramazanit, po edhe ai që ka tregu kohën e syfirit edhe iftarit, ai që ka që është marrë me incizimin e video ligjëratave të hoxhallarëve të ndryshëm dhe i ka postuar në internet, myshde për secilin musliman që e ka shfryzuar këtë Ramazan në format të ndryshme të kontribon që islam të ndijet i gjallë në ekranet televizive, në ekranet e kompjuterave, në jetën e përditshme, në xhamiat tona, shtëpijat tona, në angazhimet kolektive, myshde për secilin që ka shtru iftar për familjen e vetë, myshde për secilin që ka shtru iftar për shokët e vetë, myshde për secilin që ka shtru iftar për aktivistat, myshde për secilin që ka bo dua për njëri tjetrin, në këto net e mëdhoja të Ramazanit, myshde për secilin që e ka bo një bamirësi ndaj nanës dhe babës e vetë, myshde për secilin që e ka bo një të mirë për vllahun dhe motën e vetë, myshde për secilin musliman që është kujtu muslimanin qoshin e botës dhe ka bo dua për te, muslimani cili e ka mbrenë ndërgjegja dhe ka mendu se cila është forma me e mirë për të ndihmu muslimanin që shtypet edhe vritet atje dhe këto, për muslimanin i cili i ka dhimbës popullit vet dhe ka bo dua që Allahu të udhëzon popullin e tij të rritë dhe të rejat e vet. Për muslimanin me ndërgjegje të gjallë i cili e din zulumin që i bëhet nga dvetët dhe të hujt dhe ka lutë Allahun që të përmison dvetët dhe të ruan nga shiri të hujve. Për muslimanin i cili vazhdimisht e din se islami ka kontribu për mbaqen gjallë në kom të i popullit dhe ka bo dua o Allah të i popullit besimtar që adhuron Allahun kërën vepra të mira, ka bo dua sjedhi një leadership të devotshëm besimtar që nuk ka komplekse prej fes dhe nuk dhe është mendje madhë karshimësimeve dhe urnave të Allahu subhanahu teala. Myshde për se cilin që në çdo form e ka shërby këtë fe dhe ka shërby këtë vend dhe ka shërby këtë popull në emën të Allahu dhu gjelal, myshde për se cilin që është lodh, është djersit, është raskapit, e ka kaplu sikleti pe angazhimeve dhe frigës a thu valë dhe t'i arinë t'i krynë apo dhe t'jetë mangët, myshde për se cilin njeri që në çfarë dhe forme me ide, me propozime, me dua e ka ndihmu aktivitetin islamik, e ka ndihmu gjallërimin e këti muajt dhe të ketë shien e vete këti muaj. Elusim Allahun të gjithë ata të shpërblen me shpërlimit e tia të mëdhaja, të lejlojshme, të begashme këtë dunja dhe gjithë atyre të abën nasib gjenetin madje firdosin inshallah ta'ala. Zoti i shpërbleft, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.